dashur vëllezër e motra në Krishtin. Sot ne kremtojmë dy apostujt të mëdhenj të kishës son, dy apostujt të Krishtit, që janë kolosët e besimit tonë, Petron dhe Pavlin. U detyrojmë i shumë, nderim dhe mirënjohje për kontributin e jashtëzakonshëm në përhapjen e besimit të krishterë dhe në themelimin e kishës. Në ikona, këta dy burrat mëdhenj të kishës son, pikturohen vazhdimisht duke mbajtur një kishë. Duke mbajtur një kishë, sepse ata janë në shtylla të kësaj kishe, janë në gur themeli të kësaj kishe që ata ndërtuan dhe ngritën. E kremte e sot me bashkë me ikonën e tyre, simbolizojnë unitetin e besimit, unitetin e kishës, unitetin edhe me disë hebrejve dhe jo hebrejve, sepse apostull Petri ishte predikuesi i hebrejve dhe apostull Pavli ishte predikuesi i jo hebrejve, i kombeve. Kjo e kremte nis në shekullin e tretë, në fakt, kur transferohen lipsanet, eshtrat e tyre të dy shenjtorve, pra, nga një vënd dhe qojnë në katakombet e shënës Sebastianit, pra në Romë. Dhe kjo dit, transferimi të lipsaneve të tyre, bëhet tashmë e kremte, kremte për të krishterët e Romës dhe kremte për të gjithë krishterët e botës. E kremte cila u përhap në të gjithë botën e krishterë, duke inderuar ata së bashku me kisha, me ikona, me festa, me himne lavdëruese dhe me vendosjen e emrave. Edhe ne sot jemi mbledhur në këtë kishë të shenjtë apostull Pavlit dhe Shënastit për t'i kujtuar këta dy apostuj pra të Krishtit, që u lavdëruan së bashku. Jetën dhe veprimtarinë e tyre ne e njohim nëpërmjet teksteve të dhjatës së re. Apostull Petro, që në greqisht dhe latinisht do të thotë gur, ishte hebre nga Galilea, vllai i Andreas, apostull dhe ky nxënës i shën Ioan Pakzorit dhe në vazhdim i Krishtit. Peshkatarë që të dy dhe pa shkollë. Apostull Petro ishte i martuar dhe sipas traditës thuhet që kishte edhe një vajzë që quanin Petronila. Dhe ky apostull pra Petro bashkë me të vllajën Andrean dhe bashkë me dy vëllezërit e tjerë, Jakovin dhe Ioanin, përbën atë grupin e ngushtë të nxënësve të Krishtit, bërthamën e shoqërisë së nxënësve të Krishtit, që 3 vjet së bashku me Krishtin predikuan kudo në Izrael. Besuan Krishtin, e kuptuan Krishtin, mund të themi e pohuan Krishtin, por edhe mohuan Krishtin, por nuk mbeti në mohimin e Krishtit për para kryqëzimit, por ai e pohoj në vazhdim pas ngjalljes. Krishti dha një mundësi dhe ungjilli sotëm në mëngjesit këtë nga të regonte, kur Krishti e pyeti, a më beson? Dhe i tha po, dhe 3 herë po kështu. Por me këtë besim dhe këtë më pohim të besimit, a i dha dhe përgjësi. I dha përgjësin që të udhëhiqte delet e ti. Pra, jo vetëm nxënësit, por dhe gjithë ata që do besoni në Krishtin. Apostull Petro ishte një karakter pak i vështirë. Ishte entuziast, por ishte edhe shumë i vrullshëm, aktiv dhe i zellshëm, dhe me mjaft sakrificë dhe me mjaft dashuri. Dhe ne shikojmë se në jetën e tij ai e zhvillon besimin që mori nga Krishti. Dhe jo vetëm kaq, po dhe i transformon, i ndryshon tiparet e tij. Dhe kështu pastron veten e ti dhe në vazhdim u dheheq veten drejt Krishtit, bashkë me Krishtin, për dhe nëzënsit e Krishtit. Dhe në vazhdim a i kryqëzohet në vitin 64 dhe në 67, pra, në shekullin e parë, në kohën e Neronit, kur a i nëzori një persekutim ndajt krishterve. U kryqëzua me kokë poshtë, sepse tha në kohën e martirizimit që unë nuk jam i denjë
të kryqëzojmë ashtu si mësuesim. Prandaj e konsideroj si të padenj vetën e ti, të ata e kryqëzuan me kokë poshtë. Dhe u varos aty ku sot është kisha e Shënë Pjetrit në Vatikan. Ndërsa apostull Pavli, nga latinishtja do të thot i vogël, a i quajti vetën të vogël për para në zënzve të tjerë. Por e kishte një emër tjetër, Saul, që në ebraisht do të thonte i kërkuari nga Perëndia. Edhe ky hebre, dhe madje jo vetëm hebre, po ishte edhe në shtetas romak, kishte profesionin e bërjes së çadrave, thurjes dhe tendave të banimit të asaj kohe. Kishte një kulturë të gjerë, kishte studiuar shumë edhe shkrimin e shenjtë, njëjtë mirë greqishten dhe hebraishten, dhe i përkiste grupit fetar udhëheqës të zellshëm të farisejve, që besonin në ngjalljen e njeriu. Edhe ky si karakter ishte i zellshëm, i vrullshëm dhe ky, aktiv dhe shpjegues, orator i madh dhe i hapur me mjaft dashuri dhe me mjaft sakrifica. Ky e njohu Krishtin në një formë tjetër. Nuk ishte në grupin e nxënësve të Krishtit, por e njohu me një shfaqje. Një shfaqje kur ky po shkonte që të persekutonte të krishterët, ata që i besuan Krishtit, dhe në një dritë e fuqishme, më e fuqishme se dielli e verboj, kur ky po ecte dhe po shkonte për në Damask, pra më themi si dita e sotme, ditë e nxehtë, por edhe me shumë dritë, ndriçim. Dhe ishte një dritë akoma dhe më e fortë sa që e verboj, po dëgjoj edhe një zë. Kush je ti që më ndjek? Është e rrezikshme që ti biesh me këmb, ti biesh me këmb gjembe. Dhe ai pyeti, kush je ti o Zot? Dhe që nga ky moment, në këtë pyetje, ai kërkoi, hulumtoi që të kërkonte, kush je ti o Zot? Dhe ai në vazhdim e zhvilloi besimin e tij, atë farisaik që ishte, dhe duke orientuar drejt Krishtit, ishte tashmë nxënësit e Krishtit që po udhëzonin. Dhe shfaqja hyjnore e Krishtit e bën atë që këtë konvertoi tani drejt Krishtit. Dhe ndryshoi, duke qenë ai që jo vetëm që besoi te Krishti, por edhe po predikonte për Krishtin tashmë. Ai që e përndiqte Krishtin dhe pasuesit e Krishtit u bë i përndjekur. U bë ai që do ta përndiqnin të tjerët hebrejt, sepse po predikonte Krishtin. Dhe jo vetëm kaq, ai u dhëq misione predikimi në botën romake. Dhe jo vetëm që ndryshon veten e tij, tiparet e tij, po ndryshon edhe të tjerët. Dhe krijon kështu komunitete të pafund të krishterësh. Dhe së fundi në kohën e persekutimit të Neronit, pra në të njëjtën kohë me atë të apostull Petros, ky shkon gjendet në Rom, duke predikuar atje bashkë me Petron. Dhe atje e arrestojnë. Dhe ky përfundon jetën me prerjen e kokës. Dhe kështu martirizohet dhe varroset po në Rom. Apostull Petro dhe Pavli, pra këta të dy, ndonë se kishin dy karaktere të ndryshme dhe piknesja e se cilit ishte as pak e ngjashme, e me gjitha të kishin mjaft karakteristika të përbashkëta, që i bëjnë mjaft të dashur ndër të krishterët, mjaft të vyre në kishën e Krishtit dhe shembuj imitimin. Këta kishin etje të thellë për ta njohur Perëndin, dhe jo vetëm thjesht për ta njohur nga ana intelektuale, nga ana mendore, por donin ta përjetonin, të jetonin, dhe jetonin atë shoqëri me Perëndin, me Krishtin. Ishin vazhdimisht jo të pagabueshëm, e konstatonin vazhdimisht këtë gjë, dhe në letrat e tyre, në predikimet e tyre, dhe vazhdimisht e drejtonin veten e tyre në pendim për gjitha gabimet e tyre. Ishin njerëz të vetmohimit, njerëz të dashurisë. Apostull Petro në një nga letrat e tij thotë qartë:
bukur dhe mjaft nxitës. Dashuria juaj do të mbuloj shumë mëkatet tuaja. E përjetonte këtë gjë. Dhe ishin fjalë të harta, fjalë që ndilin nga zemra, jo thjesht nga mendja, po ishin edhe nga përjetimi. Pra dashuria juaj i thonte të krishterëve që i drejtoi. Kjo dashuri ndaj Perëndis dhe ndaj njerëzve, kuptohet, kjo do të shuaj shumë mëkatet tuaja. La ta kemi këtë ndërmendje edhe ne sot. Dhe sa karakteristika të tyre që të jenë një lloj burim frymëzimi për jetën tonë të përditshme. Dhe jo vetëm kaq, por edhe transformimi të jetës sonë. Por edhe ungjillizimi jo vetëm të vetes tonë, por edhe të tjerëve, që kemi për qarë, kushdo që tjetë. Kisha, komuniteti, u bëf të tempull i dashurisë dhe i pendimit, i paqes, ungjillizimit dhe ngushëllimit të tyre. Ata e njofën Krishtin nga afër dhe përjetuan. Sa e sa mund të më të themi për këta dy kolos dhe korifejnë të kishës sonë. Himnologjia e sotme, i nderon dhe i lavdëron me mjaft krijime. Ata morën lajmin e mirë, ungjillizuan kudo, duke përfshirë edhe një pjesë të madhe të Ballkanit dhe të Ilirikut. Siç thotë dhe apostull Pavli, kanë predikuar fjalën e Krishtit deri në Ilirik, duke përfshirë edhe Ilirikun. Pra, një zonë të madhe të Ilirikut. Pra, edhe në këtë zonë ku ndodhemi dhe ne dhe Shqipëria sot. Dhe madje jo vetëm kaq, por shkuan deri në qendrën, në zemrën e Perëndorisë, në kryeqytetin e Perëndorisë, në Rom. Në Romën e lavdishme të asaj kohe, por edhe në Romën e frikshme të Perëndorëve, të sklevërve, që megjithse po përpiqeshin që të vendosin ligje humane për njerëzit, përsëri mbi zotëronte ligji i shfrytëzimit, ligji sklavopronar. Dhe me gjithë ata shkojnë dhe predikojnë aty në qendër, duke të rëguar një barazi, një nivel më të lartë social, ato të barazisë së njerëzve me njëri tjetëri, ku thot apostull Pavli nuk ka hebrej, ose jude dhe grek. Me grek nuk kuptonte kombet. Ata jo hebrej. Pra, të gjithë janë të barabartë për para Perëndis. Dhe kështu, tradita thot që edhe në vendin ton, pra edhe në qytetin ton ka kaluar. Dhe mjaft janë ato edhe hipoteza, por edhe gojdhëna. Dhe me të vërtet është një arsyetim. Ndoshta nuk kemi të shkruar akoma se ku ka kaluar apostull Pavli, por nuk përmendet. Por ajo që është transmituar e thekson, që me të vërtet ka kaluar. I takon historianëve dhe bijve tanë, që duhet të interesoj më tepër për të gjetur burime në vazhdim. Por ajo që thënë shumë historian është se apostull Pavli ndiqte komunitetet hebre të diasporës, ato komunitete hebre që ishin jashtë Jeruzalemit, jashtë Izraelit, që ishin shpërndar kudo. Dhe dhjata re e fakton veprat e apostujve, për dhe letrat e faktojnë këtë gjë, sepse ishte një bazë. Pasi ata hebrejnë që kishin njohur dhe kishin popull i zgjedhur Perëndis, do duhet të përditësoheshin dhe me planin e Perëndis, i cili jo vetëm që i zgjodhi dhe i dha profetët, por tani i kishte zgjedhur këta si popull që të pranonin Mesia, Krishti, i cili erdhi për popullin e zgjedhur, por edhe jo vetëm për popullin e zgjedhur, por për gjithë njerëzimin. Dhe këtë apostull Pavli do duhet ta transmetonte patjetër tek hebrejt, besimtarët judenjë që ishin të shpërndar në perandorin romake. Dhe jo vetëm kaq, apostull Pavli ndiqte dhe rrugët e mëdhaja, mund të themi autostradet e mëdhaja sot. Autostrada e madhe e perandorisë romake, që mund të themi që mblidhte, lidhte pra detin Adriatik me detin e zi, ishte rruga e Egnatia, që fillonte nga Durrësi dhe përfundonte në Konstantinopoj, në Selanik dhe në vazhdim në Konstantinopoj. Në Konstantinopoj nuk ishte kryuar akoma ky qytet, por
në një qytet të vogël që quhej Bizant, si fshat. E kishte bërë, pra kishin bërë perëndorët romak në mënyrë që të kishin mundësi për më tepër një korridor, ajo që quhet të themi korridori 8, që e pas e kemi dëgjuar sot. Një korridor për zhvillim të mëtejshëm të perëndorisë asaj kohe. Dhe rreth këtyre rrugëve kryesore dhe artereve rrugore apostulli Pavli do të shkonte. Dhjatare e pra veprat e apostujve dhe letrat e tij na e faktojnë që në për këto qendra të mëdhaja ai lëviste. Lëviste jo vetëm ka që ungjillëzonte, por krijonte edhe komunitet të krishterë. Komunitet që do t'i jepte, do të lavdërojë emri i Krishtit. Dhe sot, meqense krishterimi në Durrës është apostolik, prandaj dhe kryepiskopi Anastas e vullosi këtë koncept duke bërë dhe një kish në nder të apostull Pavlit. Kjo kish pra që ne gëzojmë këtu, për të treguar që kemi rënja të thella historike 2000 vjeçare të krishterimit, për të treguar që jemi bashkëthemelues të këtij qyteti në vazhdim. Dhe jemi ata që përcjellim jo vetëm traditën e krishterë, por përcjellim me kaq e kaq sakrifica ky komunitet i krishterë këtu ka dhënë për këtë qytet. Ka derë dhe gjakun në këtë vend këtu. Dhe vazhdojmë 2000 vjet. Prandaj apostull Petro dhe apostull Pavli letim pra ata shembujt e imitimit ton. Ne ti kemi vazhdimisht edhe në ikonostasin tonë në shtëpi dhe mos të mbetemi vetëm thjesht në për emra apo thjesht ikona, po dhe ti nderojmë me zemër dhe me shpirt dhe në mënyrë sa më madhështore. Urojmë që kjo sëmundje e keqe e kësaj pandemie të zhduket gradualisht dhe të festojmë akoma dhe më madhërisht dhe të jemi gjithë bashku në një unitet në frymën e Perëndisë dhe të apostojë. Amin.